Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Shikoni se çfarë dëmi bëri bresheri ditën e djeshme tek të mbjellat e fshatarëve. Ditën e djeshme në Kosovë dhe në veri të Shqiperisë, moti ka qenë me shi dhe bresher, si edhe me erë të fortë. Mësohet se në shumë fshatra janë dëmtuar të mbjellat, në fshatit Majac të Podujeves, dëmet kanë qenë të mëdha pasi reshjet e bresherit kanë qenë edhe ato shumë të mëdhaja. Dëmet kanë qenë të shumta në të mbjella. Po të shikoni tokat e mbjella janë plotësisht të shkatëruara, ndërkohë që në jug të vendit dhe në jug lindje, kryesisht qytetet më të mëdhaja janë me motë nxehtë me temperatura që kalojnë 35 gradë Celsius, ndërsa në veri të vendit dhe të Kosovës gjithashtu, qytetet janë mbuluar nga reshjet e shiut, stuhisë dhe të bresherit.